Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe u ftoj të ndiqni këtë edicion informativ këtu në BELSH TV. Nga viti 2016 deri në vitin 2019, pronarët e trajtuar përmes skemës së përshpejtuar apo me kërkesë të veçantë i kanë falur shtetit një shumë prej 5 miliard lekësh. Skema dhe vlerat jo favorizuese i kanë dekurajuar pronarët që të aplikojnë për kompensimin e pronave të tyre, që prej zyrtarizimit të ndryshimeve ligjore në shkurt të 2016-s, gjithnjë më pak pronarët janë paraqitur në Agjencinë e Trajtimit të Pronave për të aplikuar. Në raportin e Agjencisë së Trajtimit të Pronave për 4 mujorin e parë të vitit 2020, duke se prishmërit e pronareve ishin për kompensimin financiar dhe shumica atyre detyrohet të pranoj pagesën e përshpejtuar, me antës e cilës marin diri në 20% të vlerës që ka prona dhe heqin dorë nga pjesa e mbetur. Gjithashtu si pas ATP-s kërkesat ulen edhe nga aktet në ligjore, që stimuluan kompensimin fizik me tokën pa pronar në fshatrat e thellë të Shqipërisë. Pritshmëria e subjekteve për të përfituar kompensimin financiar ka bërë që subjektet në bazë të kësaj po orientohen më tepër drejt aplikimeve për kompensimin me kërkesë të veçantë, deklaron ATP në një raport të vitit 2020. Për të gjithë bizneset që operojnë në zona pa mbulim interneti, administrata tatimore sqaron procedurat që duhet të ndjekin para lëshimit të faturave tatimore. Si pas tatimeve, këto subjekti duhet të njoftojnë 24 orë para nisjes së lëshimit të faturave në zyrën rajonale të tatimeve. Nëse mungesa e përhershme internetit vërtetohet edhe nga AKP, për këtë biznes lëshohet konfirmimi për një vit për pamundësinë e përdorimit të platformës elektronike të lëshimit të faturave. Për të gjithë tatim paguesi subjekte të këtij ligji, që operojnë në zona pa mbulim interneti, procedura që ndiqet është si vijon. Tatim paguesi që operon në një zonë pa mbulim interneti, duhet të njoftojë administratën tatimore për pamundësinë e krijimit të një lidhje elektronike për shkëmbimin e të dhënave me sistemin e informacionit të administratës tatimore në vendet e ushtrimit të veprimtarisë së biznesit të vendosura në zonë pa lidhje të përhershme në internet. Para njoftimit tatim paguesi që lëshon fatura, duhet të kontrollojë nëse janë të disponueshme shërbime të hyrjes në internet për vendet e ushtrimit të veprimtarisë së biznesit në të cilën ai kryen veprimtarinë ose një pjesë të veprimtarisë. Të nderuar teleshikues, këto ishin dhe materialet e përgatitura për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshim.